duhet pasur bashkëpunim dhe komunikime edhe më të madhë mes xhamatit dhe hoxhës në mënyrë që hoxha të jetë sa më informuar për problemet që i preokupojnë xhamatin? Gjithsesi, mirë, për këtu të me pas me me thëtara, pëtën, unë më kujtohet njëre nga përvojat, këmë thonë një legjerat xhamatit, thash, unë kësha pasur që të borojnë edhe nga jo propozime për temat. Po. Sot unë e përsëritoj temën që jemi në gjën. Unë e përsëritoj mbi bazë mbi disa baza. Pse duhet kjo temë që për shembull, le të them, i kam disa standarde të mia pse për saktë një titull caktuar për me një temë caktuar për me legjëru. Po ju thash çfarë pasi nga jopën. Dhe pas disa orë dikun shumë vonë natën më telefonon një xhamati gjoni i ri, më ndonjë student dhe tha, hoqë, unë propozoj që dhe filloj që a i kërshku si, kërshku këtu këtë punë shumë disi, po, sinqeresht, pa dyshem, që ta është du të me përsaktu mu, për shumë, edhe titullin edhe një vje që akome gjeruat, unë e këmë pasitim këtë, po jo që kështu, të kuptim, është bashkëpunim, por jo që ta është aja të kuptuat se hoqëja duhet gjithmon dhe gjithmon, për shumë, me marë mendimin të gjithë nga së është e pamundshme. Po, me pas, ditë për dhe gjyma, nuk dalin tema që njështë përpozojnë me folë, apëton. Mirë, po, një konsultim është i kërkuar. Për shambull, njërë vinë të tregojnë që më hoqë kë problem që po e përmen, për shambull, nuk është problem. Nga se nga njërë ndodhë, për shambull, dikush me mu anku për një problem, por aja është asë izolum. Nuk duhet me të rrisë dukuri, për shembull, nga se kjo mund me ngjallë tek një shqetësim dhe frikë të çka ndodhet dhe pse kjo. Nëse është rast i izoluar për shembull, apo. Po ka kanë për shembull që hoqja nuk e tretni tim se nuk i ka nuk ka informacion se kjo është duke bëhet dukuri. Se s'ka çase për shembull tek ajo kategori e shoqërisë për të kuptuar se është dukuri apo nuk është dukuri. Andaj duhet marr për shembull që është në zonë shkollat mesme. Studentët, mohim treguese në shkollat tona kjo është problem. Shumë zonëzim me dëgju ty. Është kjo problem ose nëse nuk i më dëgju kjo mesazh po përcillet. Andaj, mesarë caktua për shumë për këtë problem, për atë problem, është padyshim një bashkëpunim shumë i rëndësishëm që ngrit cilësinë e ligjërimit edhe ndihmon në përcaktimin e temave që duhet më trajtuar në xhami.